E së më verami së propa dhe me në video. Edhe mirë se edhe të përsëri në Skin Club. Sot i kena $1,007 që kena me shudzu për me hop kesa. Pra nuk i kom syuzat. Se si kom syuzat për pritaj mi qitë. A ti qësë hajde pi qësë om syuzat. Se me syuza ma mirë i sho paret. Kështu që miqë të doshur ta shë kom morë armstandin jo po tripotin e laserit. Laserit që përdoret për keramika. Edhe me qatë laser për momentin jem të ingjizu qëtë video. Për që ato që shtu nice për do këtë angle-i kamerës. Se jem me tripot vlo. Po me tripot bashkëtelës. Okej, okay, që jem të folj. Sëmbera, linkin e Skin Clubit e gjeni poshtë në description. Nëse do një me lup, mëni me përdoj qatë link poshtë. Normal, nëse dini ju se qaj di të bo. Edhe se qa është që kjo website. Amo edhe nëse zdojni me lupë, doni me më supportu mu si youtuber, apo si streamer, apo si qatë doje që të më thuni ju, atare mundi me kliku linkin poshtë, për momentin e natu hop free case-a, që pe që ty në free case-ave qishme mundi me pas, s'pë ka hajer, po miri shkën për shamu me mujt me fitu një marble face që tu, free me na i dhonë $300, i shkën fantazi, amo normal nuk... Na jep 28 cent, edhe $300 janë goti adin valjut e njët, janë shumë valjut e për ofrët me njëna tjetërën. Ta është ti me na dhonë Huntsman Knife in Loren, i shkon shumë nice, po mblokon laptopi. O, prit veç pak, premierën e kom dhes. Okej, okay, uri këthytëm miq të dashur, San Hamamit s'kena fituar, dhe tani do shkojmë, do hopëm kejsa Kingslayer, shkojna me Kingslayer, meni rani i hopëm 3 copa për $210, miq të dashur, easy peasy lemon squeezy, shkojmë kështu shpejt e shpejt për momentin që shpo mëni me vrejt. Alla jam në Francë, mëni me vrejt pej mikrofonit tem jo profesional, që nuk e kom alla mikrofonin profesional, edhe na del print streami, 2 print streama na dolin, edhe dolin field tested. Bashk me Hyperbeast-in edhe kjo del field tested. Qysh mës me marrë laptopin në në tana e me thyvla. Qysh, hajt kalzant. Shkojmë këtë që të sane i qesëm 5x edhe me të parën, bro. Pej të parës kena me fitu, bruda. Pej të parës kena me fitu. $114 kena me shëndru në $578 mi që dashur. Mane një men qa pju thëmë. O, oh, Allah. Opa, e theva karikën, blok, a dole, më zbën dome këtu. Më zbën dome. Qa të thënë që tu? Okej, okej. Miro. Ba me nëjë, së është mirë. I hupën paret, po qa me bo, bro, qa me bo. This is a major. Shkojmë me This is a Major i hopëm 3 copa për $270, miq të dashur, me shpresën që na dole diçka mice. Edhe qaj sani mice është... Menova që më qëlloj nojfi, bro. Edhe prap, print stream, field tested. Print stream, field tested. Po veç pak, sa po kushton? 38€, Hyperbeast-i minimal wear. Okej, okay, ma nice që kjo. Okej. Okay. Që kjo dërë ka ka ma najse porzit. Hajde shkojmë të oshti. $123 i shëndrojna miq të doshur në $641. Unë thëmë që tash kena me pos plët fot edhe që tash ka me në robra. Shnosh. Shnosh. Kresoria pjesë marja. Qajnë këto, bro, color maniac, bro, crazy moves, who's crazy, shkojmë për hopëm një who's crazy për $300, edhe tashti kam e mqëllu një knife që kushton $2,000 që tu, kam e mqëllu një knife që kushton $2,000, ose ndryshe e thej monitorin, ama te gërtu thim, yes, sa kushton, 842, a mujna me dy fishu që të shokin që tu, unë kisha thonë që mujna me dy fishu, pelojna, qëtu që dostin, edhe ja bojna qështu. Hajde qofëm $842, a mujna me shëndru në nimi e... Nimi... 3 herë u ka nalin që tonë. Pse një herë s'pë nalet kënej? Pse një herë nuk nalesh anena, vlo? Guardian of Wilderness.
Gardioni i egërsirave, egërsis. Headshot! Sa kushton headshoti? Au, ja nisi mu bënzet. Shanë që të dy misan e nalë, bra. U, sa i komun? 2000, shka s'po kalëzën. Ama që to, adhe 400 në kanë metë. Qa me bo me 400. Zmujna që to, hajde që to pe hopëm. Ajde që to pe hopëm si shpejt e shpejt. Ja bëjna qështu. Ta shkurt ma jep vulkanin. Vulkanin s'kini ma i shtrejt që tu bro. Vulkanin s'kini ma i shtrejt. Ama vulkanin! Unë jo manjak. Unë jo manjak. Deri sa des mes. Shok t'i kom burga më burgin s'ta shes. Hajde, 8% është me fitu që to. $100 i kena shti në 10x, brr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 
vrem, bro. Sunt pe domnul bici ca nice. Ce-ame bă, bro? Ce-ame bă? Ce-ame cel? Ce-ame cel, bro? Ce-ame... Mâina... Haide pe mă oram ce-to. Ş-ame bă me ce-t USP, bro. Ş-ame bă me ce-t USP, bro. Ş-ame bă me ce-t USP, se come ty, bici-ka. Dhe tiks. Ta shkurt ma e. Ta shkurt do t'me madhon. Pa dhe me madhon. Qa ndryshon edhe me madhon. Prap se prap un 1000 dolari kom hargju për kurgjo heq bro. Qa më niman e jo bro. Kurgjo se më niman. Tri copa. Jo muj mi hop. Tri copa shkem. Savana Sunset Case. Kase. Savana Sunset Kase. Savana Sunset Kase. Normal, najfin s'ma e, bro. Normal dhe. Ama qët najf. Nga neni 13 faqja 25. Sëm bera, ju hupëm 1000 dolar. 1007 dolar i potëm ta shikina veç 2 dolar, bro. Okej, për qëtë zona. Sëm bera, fajnë dhe qëmë që keni po qëtë video, nëse do një adhe ju me hupore, atërë linkin e skin klobit e keni bërës description, nësërë me bo like, share, subscribe, follow me Instagram, ademi kënë i duha shumë, sëm bera, shifëm minë për video tjera, adhe, boj, boj!